Aksioni ishte planifikuar të fillonte në orën 9, është filluar pikërisht në orën 9. Kemi hasur bashkëpunimin e gjitha subjekteve, pra siç vërejtëri shumica subjekteve kanë filluar dhe po vazhdojnë çmontimin vullnetarisht. Dhe thjesht bashkia po I asiston me të gjitha mjetet e nevojshme, pra me punëtorë dhe me mjetet e tjera të cilat mund të shërbejnë për spostimin e këtyre materialeve. Keni hasur rezistencë? Jo, jo, thjesht vetëm bashkëpunimin. Sa subjekte janë? Janë planifikuar 17 subjekte. 17? Po. Përveç kësaj, ka ndërhyrje tjetër në shëtitore të ndryshme të shkollës, si që mund tjetër në shëtitore a shirokës? Një ndër objektivet e kryetarit bashkisë është lirimi gjitha hapësirave publike. Pra, hapi parë është qenë pra, pikërisht ky segment, që është një ndër segmentet më të mbi populluara, pra që frekuentohet shumë nga turistë të vendas dhe të huaj, është segmenti I pedonaljes Kolë Idromeno. Dhe jam I bindur që do të vazhdojmë me segmentet të gjitha segmentet tjera rrugore. Ibro, a kanë patur paguar këta hapësirë të zonë dhe jeni vendosur I themi për ta mbajtur kështu gjatë gjithë sezonit veror? Bashkia është vendosur në të gjitha iniciativat e veta. Nëse biznesi do të rikthehen për të zaptuar pedonalin, çfarë do të ndodhë? Jam I bindur që do të përballen me forcën e ligjit.